Ja, të kemi të këdiri apo hëna. Aty ku të gjithë shlirojme dhe e shjojmë lojën ashtu si që duhet, si fëmi të vejgjëll, këthejmi pas në ko. Kemi mish tëftuar special sot në skuadrën e djelit, kemi Ariola Sheu, ja të kështë. Një vajtë super të gjatë. Ashtu, më qojmë që gafë. Këtë tema trotuari. Bëj një pyetje për trotuari. Ne kishim... Tepe ashtu, se shpytje mirë. Jo, cunët e gjatë. Duan gocat shkurta dhe Ana Sjelta, si do atë që ke në krea, do të kesh në krea, shkurta për gjatë? Po, normal shkurta. Do të apërë shkurta. Po, më shkurta. E rrëtë për këtu prea, se jo të gjitha të vetuar. E kishim ekskluzivisht për të kloja, ndërko nga skuadrë rivale special tëftuar, këtë herë kemi Kriston, që e kishme në tëftuar. Kriston, qo qik se gjatë jetë shofim? Një në ndjetë. Qo qik se gjatë? Një në ndjetë. Mirë, shpresoj që t'ja dilni, t'fitoni sa më shumë pik, jepini qik forca skuadra. Dhe zjoni nga gjumë, si jeni gjumë. Sot do bëjmë urën. Kam dëgjuar. Me ka bërë një nga dorë urën. Manush, ke qënti. Manush, për ti, ekskluzive. Pavarësisht se si jam, edhe njërë për Manushin dhe Nisa Hajde. I kam parë gjërat, se unë kontrolloj çdo gjë. Po, normal në Manush, puna është. Po, të kjoj shumë urën, sa dashë të bëjmë dy herë. Tani po ja falim besti. Po s'ka që jo, më ju gocë duhet të zjosh shpirtin luftarak që ta gjojmë që e ke. Po me në vina, po më zjosh shpirtin është luftarak për 5 pike, ku tonë ditë. Po, ju ulim pritë shmëri, ti ulim pritë shmëri dhe pasaj në surprizat. Jo, jo, si ulim fare, sepse... Ka një barsalet me pula këtu për të shpirtin. Manosh, ma tuj, kur të fillon të në një kërë për të vjeta. Kërë në fund të sezonit jam bërë akrobatë. Thuash barsalet Jo, është për herë tjetër. Di tjetër ka. Ka të lëgjë Ola Nardi, kështë që kini të urinë. Unë ka të gjuar që ne jemi pak mrapa me pikë, o? Pa, normal. I cik mrapa jeni. Eshe dyjo ka të tuar. Eshe pjerë që si shumë në edhe. Eshe pjerë që si shumë në edhe. Unë e kërta! Kemi kërësirë, mos e nësuaj të kur. O, zotë, se të farë. Jo, do atëm diqka. Keni fitu më kam anketa shumë të fati. Keni fitu më? Ua, ne ishim përë në mojë. E disa cuna më kanë shkrua, më ka thonë mua, sa do të donë, më vlat ishim më vëndë në dëmë. Jo, unë kam një mërë, unë kam një mërë. Një ditë rizë buan anketat e gjirës, papë ka e zëpësusja këtej. Bo lukëzuat njerë. Kur kapim videot për TikTokun, unë ja u kap super bukur, Dhe dhja që dhe kishë të të tjerë, si kur e bëjnë ka stile. Ota Nisa, faj zotin, në që të një që, mos e thua i qinë hem braba, e bërë, falimin dhe e bërë, falimin dhe e bërë, bërë, përna ke hukë me ti, dhe du të apin e shpirë ti. Iku të rejni, iku, e rejni tjetër. Iku mua betin e do të shumë se si ka shkuar TikToku për këtë jave ndje kim. Mua? Nga njërë më vjenë të ta kapat e kokën tënë dhe të madhe, të trash dhe të... Ej, po qatë ka gjithë në këtë dhe? Kjo ishte sfida TikTokut për këtë javë, jepni pëlqyeshmërinë tuaj dhe bëni fitues njërën skuadrë apo tjetër. Kishë ndaj me rakë tjeti? Zemër, sot ne do vendosim drejtësi në vënd. Ashtu duhet. Jemi bërë gati për lojën e parë me Ariolën dhe Denisën kundra njëra tjetërës. Lojë do të funksionoj kështu. Vajzat i kanë sytë mbyllura, kanë kulueset në dorë dhe një tas për të grumbulluar të topat e pambukut që nuk do të shojnë sigurisht në tavolin. Jo, po të shojnë dhe mua të shojnë. Kisha frikë. Në dorë ato? Nuk shojnë. Në regull, loja fillon... Tani, jepi një kosa, grupi, vetëm t'i kosa, bravo, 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 Lëtë kisha marrë dhe u kulesin dojë. Lërgu fatë fare. Asha, që po bërë një ore. Po po mundua. Asha, ujti. Sorry. Hajde. Hajde. Ore ju, Graziano. Jo. Ore ju, të po.
Dëgjoj. Largoni, largoni ju antarët e tjerë. Hajde, hajde, hajde. Largoni. Hajde, hajde, hajde. Hajde, hajde. Okej, në rregull. E di si do e bëjmë, do ta bëjmë kështu tani, edhe një herë nga e para me këtë. Bravo. Hajde. Largoni ju pjesa tjetër edhe një herë taksirat në shoqe. Bëhemi gati. Po ndihmoj negativ. Gati, i keni mbyllur sytë, e fillojmë kohën edhe një herë nga e para. Mos bëni me hile. Po çfarë, çfarë taksirat i kishim ne të dy? Do të ndemun, sjarom me antarët e tu. Vana, u kam më shumë aty se sa un kam tu. Ja, ja, pa merak, i kemi barabartë. Merri mua pambuqet këtu. Ska që ska që le. Gati. Do fillojmë. Mos bëjmë me hile. Loja fillon tani. Për herë të dytë. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Mohoni mos pritni më gjë me darmi. Jepi, jepi. Bravo. Bravo. Me vira i pashu. Hajde, bravo, tek, tek. Tani ke më lartë. Më për para, më lartë, më lartë. Bravo, bravo. Jo jemi shumë rregull. Bravo. Ju vetëm mos afrohu. Edhe 30 sekonda. Jepi. Nuk shef fjalë, nuk shef. Ashtu. Ore ti ja ka mbajtur hollën mbyllur, zi jam mirë frymë. Po na deri tani. Grumbulluar. Ashtu. Ana, ana. Po ti kam grumbulluar. Ana. Po ti më po ke hile ti Ajola ja dha me sprikani. Hajde, bravo, po ka hedhë muzikë me do. Hajde mirë. Bravo, tani sa i ke mbledh shumë i ke mbledh. Jo, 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 jo. Hajde, bravo, keni mbush. Edi. Stop. Hajde, boll tani. E keni qartë. Oh, na keni natyrë gota. Jo, jo. A do ti numërosh? Do ti numërosh? Do ti hysh ti numërosh? Jo, jo, jo. Me sy. Unë them jemi në barazim. Jo, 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 barazim. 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 Peshore, kemi gjuhë peshore. Ha, dat më hile sa të shoh. Do i kontal. Hë. I peshova unë në barazim. I numëroj unë po deshë. Ne kemi çifte shumë gjë. Keni ndritur asgjë me këtë lojë të parë, por jepni fortë për tavolinën e historive. Kush kjo hile? Ja dhe kemi mbledhur në tavolinën e historive me 6 lojtarë. Tanë dhe të shumë se cili do të rezultoj më i miri në shtadrën e tyre. 7 lojtarë. 7. Bashkë me Vezën Beata. Po e pas keni marrë në favorin të ojë Vezën Beata. Kam parë në Instagramin e Gjirës që ka gatuar me Vezë Beata të zjera nudës të pa. Kurse ke Instagramin e Vinës, kam parë mëngjes genial. Po po. Dy Vezë Beata, po tutë. Si që është të vezë? Si që është TikTok? Syzë, ku të unë si që është? Jo, si që është ti Vezën Beata. Veza e bekuar. E përdojmë në qëfar dole gati me Vezën Beata. E kemi e shiojmë... Po, po, në ëmbëlsia që të kam betur mendja ty. Po, edhe nuk e hamë dhe vetëm, se dy vezë nuk e hati. Po, që kemë o vezë? Po, më të njëse kjo është mitë. Me vina, ndaj, Vezën Beata. Kursi negative Beata, kështu që kemi gati këtë verë. Për martesë. Po mbajnë. Ashtu, do ta mendojmë, do shojmë. Varet se do dini tek e loja. Po fitoj skuadra e hënës do bëjmë dasmë. Dhe gjithë se ku të pashtë një intervjist që the, po doli dikush që të ma bëjt dasmën, jam gati. Dhe ka dalë Ervin Kurti, bashkë me ne. Ishte me shaka, ishte me shaka. Ua, i kuftyra, ishte me shaka i mua bet. Po, mi me ta bëjmë, ama me të martohë. Që ke tjerë nga lejko të vira. Ua! Jo, me dhe u me tak dhe i mërë. Ore, vini ti, ku të martohë, është keqë? I jam të poshtë. Jo, po, ne që nga merë me vete me zorë. Unë me janë kërëtjano dhe ardhjo të martohë. Jo, dhe ti, do martohë. Le pak historinë e skuadrës së hënën, zarfe me numër 3. Opa, këtu vëndjeni me preferuar, me gjithë se këta ka një lojtare shumë të fortë sot. Ta vëm këtu, okej, dëgjoni me vëmëndi historia. Gullit të lutë e mere se kemi vezën të e mbëlsirave, dhe kjo është loja jonë genial. Ne mbaj me merak. Dëgjoni tani historin. Nga mosha 2, deri në moshën 5 vjeqare, isha një fëmi kurios që doja të luaja kudo, por kisha një të keqe që lodhesha dhe më zinte gjumi shumë shpejt. Duke i bërë familjarët e mi të më kërkonin me orë të tëra.
Një herë më kishte zënë gjumi duke luajtur me rër dhe në fund pas disa orësh kërkimi më gjetën familjarët të mbuluar të tërin nga mizat. Të tërin. Të tërin, po, është të tërin. Ta gjëra nuk është. Po, është të tët gjë, se edhe e përshtasin. Kjo ishte e hera e parë që u zinte gjumi në rër, ju ka kishte zënë gjumi në vendet e tjera se Kristo. Kristo? Jo, e kishte ndodhur edhe herë tjetër. E jo, kishte bë vesë me fletëm. Zinte gjumi dhe vendet e tjera. Ku për shembull? Në po dy pyetje këta. Po jo më se do ta kalloj pyetjet. Aku jo vinte, krevat. Po, në krevat në Park Lojrash. Në Park Lojrash. Po ti gjëra? Unë me të drejtën së dhe kësaj ditë flej ku do kështë. Ta e di. Po ti, Manosh? Era pa. Era pa që ndalda. Arrivela, qatë pyte mund t'i bëjmë që ta zbëllim nëse... Do t'ja bëj Graciano, me ndonë dhe i gjithë. Po, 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 qa plajë ishte? Plajë ishte, do më thonë, si që shkruje edhe aty, plajë i rërës, do më thonë. Po, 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 ku plajë, në që vëndi? Po, po, në Durrës. Në Durrës. Në Durrës. Ti pat ke qenë shëngjirë. Po ti gjira? Ulqen. Ulqen. Edi? Në shëngjirë. U si arrua. Mirë që sa prapë kombinatë. Sa ti ka që kisë rritë. Të vjeç. Kush e gjeti? Kush e bravo. Jo, e da. E da, kisha. Kush ju gjeti? Kush të gjeti ty, Kristo? Familja. Jo, kush ka familje, se normal që familja? Mami. Okej, gjirë? A, unë do themë, se po ishim një manushim, prandaj. Ardi, vlau. Edi? Kom shiu që këshim qadrët. Kom shiu i sa po takuar, shi në plasht aty. Qadrë më aty. Tani unë e përjertova gjirën, po më duke zë që nga gjira. Gjira ka vetëm këtë pjesën që e zë gjumi ku do. Po kjo ishte gjithë historia. Ju se doni, vazhdojni. Tani, oj gjira se Kristo. Se di Kristo ma mu duki pa besushëm nga përgjigjen që dha, ose po na manipulon. Ose po mendoj se po vën si utum kot sigurisht. Po, po ndjek sa gjinë. Po, cili plazh te plazhi i Rërës, like. Jo, ishte. Tani ka thënë që të ka tregu ty, gjira ka shkuar në një plazh. Në Çin ka qen, po, shpesh. Atëre, kemi një emër. Atëre, jeni për Kristo, Kristo. Unë jam për Gjirën. Kristo. Unë jam për Kristën. Po, hajde nuk ta prishu se ti ke luajtur më shpejt video. Jo, jo, jo. Ke fat me intuitën apo jo? Intuita funksionon e jotja? Nishti Graciano sot. Dëgjoj. Ne vin për këtë. Unë jam Gjirën e Kristën. Ti luaj kë loja. Jo, jo. Dëgjoj. Gjira i ka shumë fobi. Po, e di dha onte. Ne nuk mund të rritet dot rahat ku. Po, kur ti di ça jo skuptoj. Jo, jo, po ta drejtë ajo. Ata merr me ne këtë merr trash. Nuk do më juste për të. Po emocionoj. Atëre dhe unë do shkoj me çunat që i besoj dhe do të zgjedhim Kriston. Edhe ti thua Kriston. Okej, Kristo. Se ti ishte argjira kaq po e them. S'është gjë. Atëre, kjo është historia, e? Vërtet? Po? Gjira? Jo, ke gënjur që s'është ajo. Imagjinoj Edi Manu. S'kam gënjur, çka kam gënjur? Gjira. Gjira. Kam gënjur fare. Gjira ti apo jo? Po jep një finë. Gjira. Winner. Pose bisha. E kam shumë shumë. Po më pa, çik më pa. E fitua ca pikë. Po të tash ajo e ka ner. Ska shoh. Jo, ero ti shoh që përbashkë me lojë e kërvat. Do të shoh më parë. Shumë bukur me numrin. Më meriton 1 plus Kristo se luajti shumë bukur. Bravo Kristo. Luajti shumë mirë. Shpjegim të shpejt që bëra 2 minuta para e luajti shumë mirë. Tani. Ides ju. Më që keni dhe dojë gjumë, dojë dhe gjumë. Historia ju vërë që të sonë... Shovim dhe nëse gjënajemi. Kur kam qënë i vogël... I vogël, ua! Sa që ditë ati vërë. Kushërin t'i vunë flakën divanit... Qyqë! Dhe kështu, nisi të merë të flakë shtëpia. Unë isha vetëm 3 vjeqë dhe nga frika fillova të bërtas në për shtëpi. Po digjem jo ma! Sinjali im gjysma, shpëtoj shtëpin dhe ne nga djegja. Nga jo ko, unë jam një hero. Që kemi? U lollë. Si ka që kemi? U lollë. Roj, vërtet është e rikurti. Pa tje, këtë po mendoja. E përse si ka mundë të rast? Faktikisht, zetja e fjallëve është tipike që Ervini thot, unë jam më i zgjuar, unë jam heroj. Është do me thënë deri diku, por... Unë jam, nuk është e hiqem. Ti, edhe ka qënë që i vogël, kjo është e bukra. Se e prashtonë e rollën. Jo, jo, nuk e prea shtë e shumë tjetë tash. A mund të bërë përë tjetë? Po, po, e po. Po për analizë me zëtë lartë. Po, po, ti bëjnë zakonisht një orë më abet, pas të gërë. Gjira, një pytje. Pret, pret një sekundë.
Edi. Qa lloj divani ishte? Ato, ke parasysh që vend centro ke ato, si quhen ato të? Damask. Jo, më jo, që centro, çka? Ato vjetra të fare që i vinin ato 15 drojza të 200 dhe e hap ato. Ti atëre. Kosenberg. Po do të bëj divani ishte. Tre vjet shikoj un divanin, kaf ishte dhe me këto poltronat që rrihet kështu. Graciana. Blu, po kështu, tope. Tash, unë jam kurioze për... Me rëmë bebi, dhe gjyra një pytje. Po, unë zbëra pytje më avashe për manurë që edhe. Sa i shëtë një gjyra. Vjetë, vjetë. Po të ishe blu, unë jam shumë kurioze, pse vendosnin ta digjinin, koltukun? Sepse ishim shumë të mundë që me komështi ato kushërin. Do me thënë, e bët nga qefi, e bët si ti prove këto? Apo ishte aksident? Po jo me jo, e bënim kësua, mërë, se unë e kam pasë atë manushti, e mba mënda atë divani që ka qime bërë. Unë jam i bidur që e ti ke kërë. Po, po ti jepi asaj mërë të direkt janë. Okej. Ishte aksident apo e bët qëllimshme këto? Po, jo, ishte aksident, ishte aksident. Do me thënë... Si aksidentalisht digjet këllë të po? Me çakmak... Çakmak do gjithë një divan të tërë? Me çakmak... Me çakmak një isi... Do me thënë një pytje gjithë... Një të edhe u bjabë i servini, du të shopë më analizën e të tëllë... Me çakmak një si pasaj mori... Graciana... Ka qenë periode dhe vitit 3, kanë qenë ato fishek zjarët... Me dhjetë... Da, ka qenë e gjithë edhe filloj gjithë. Tani, Graciano ka qenë shumë sharri dhe kërëto. Sa ko zjati që të fikë e zjarri dhe cili ishte personi që e ka fiku? Nja një orë gjusëm dhe erdi motra e madhe dhe bërë dhe namin. Në kam shumë motra dhe bejtë. Tre ditë. Ti si e, ti si e. Qale e sa këshu, do më thë nuk e dim si e gëzitojmë akoma. Po pra, do të që bërë shumë fare. Tre ditë. Më falë, tre ditë. 3 ditë në qëtë nga. Jo, po si duke që kanë marrë dhe vetën e këto. Po bisha ka, ka zjatër shumë pak, ka zjati 1 minutë, 2 minuta. Sa unë desi, ko? Ka zjaturët gjysore dhe nona e kanë dje për të parë, edhe shfute ka fikë zjarin e vetme dhe maj mënë që u fute barë do li e zezë. Si përshë, përshë. E gjërë, përshë. Ka një ras me djegje, për nuk e ka me djegje, për nuk e ka me koltukun, Graciano. Që ka djegur? Ka djeg do lapin e robave të mamit vetë. A, pa, atëre po se ka... Po ti përte doqë ke historinë. Një rast e do ishe shumë dhe se do. Doqë a historinë. Nuk është Graciano. Shumë të historia që i digjira. Nuk është Graciano. Do ishte egzagerin dy rast. Ta shi, Ervini bën shumë sens historia Ervinit, por... Më dyshon, më futë shumë në dyshim Ariola. Sepse po e lunë aqë rolin këshu, këshu unë s'po kam lidhje fare, nuk di dhe po e merë rolin e këti. Këshu që unë jam më shumë të Ariola. Po se shë Ariola... Ariola, nuk është se ka panë për para këto, nuk besoj. Unë jam të Ariola. Po që kemë të vendosën vetë, Lëri? Edi. Unë vetë mistikit gjyre si besoj një. Në regu. Unë t'i thash pak të ta ma. Nuk e edhe unë të Ariola. E kemi gabim. Ok. Nëse mund të zemë. Sa zjati zjarë? Kjo, sepse zjarë... Kredit! Edi, që ose është Ariola? Ha? Gjeni në kodë për të ndrua. Duhet t'je gjithë ta një tutje këto, kur ishe i vogël dhe e vogël. Po, ndrojnë. Dhe ishte provokim. Aja temi. Sa, kush është? Pa, historiar, Jolë. Edita njërës! Falimderit. Falimderit. Ka një problem të voqë këtë pra barazim. Unë bëllëm, këta jam prap dhe t'pikë para, që që unë një të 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 n Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të Dielli apo Hëna dhe janë bërë gati skuadre Dielli, Gerta dhe Ervini për lojën e radhës dhe ne ndërkohë kemi një njoftim shumë të rëndësishëm për të zbuluar se ku i marrim të gjitha këto produkte të bukura që kemi këtu në studio dhe ndihmojmë për bërë një orë tona. Tek Jumbo, sigurisht. Mund të gjeni mbi 30.000 produkte nga më të shumë llojshme dhe çdo ditë shtohen produkte të reja me dizajne unike. Jumbo mund ta gjeni në Teg, në QTU, Fier, Shkodër, Durrës, Elbasan dhe Vlorë, si dhe mund të porosisni online në www.jumbo.al. Jumbo, bota e buzëqeshjeve. Dhe ne jemi gati për lojën që nis tani. Vini? Kujdes Ariola dhe Graciano. Ha, të filloj. Jepi. Duhet të godasësh frisbit në rreth. Të shënon sa më shumë pik sepse ju duhet. O, Ariola, kujdes. Vetëm 2 pik para. Jepi. O, një. Bërë një shje, Vini. Pikë është në lojë. Op.
Vetëm një kesh nuar. Më the që kishe shinjestër. Nuk të vrasin ato gerda, kështu mos më raposë për anë njëra. Një, një. A, vini. Pas ke qenë gjë. Po përemi një. Prit mi se kemi. Ti, bravo. Tre. Aja, more dorën, ka. Jepi, jepi. Tre. O, për pak. O, katër, më falë, se po të shtoja pa dashë. Katër, vini jam sove stilin, më hidhe i qëpa... Këtar jollën. Këtu nasu muat. Jo, jo, katër. Hajde, shpit, shpit, shpit. Jepi, vini. E bë pa një trafinon. Katër, o, vini, ndalove. Pes. Pes, përqëndrohë si gjasht, bravo. Përqëndrohë si Adel. Shta. Ndalove, vini. Shta. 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 Mbetit të shtata, 26 sekonda. Hajde, shtatë. Me kulloj pa gjerda të ullo dhe vini. Jepi, vini, jepi. A, të lumë. Po në një që kardio për frimarën. Shtatë. Edhe pak. Po. O, vini, ku shkonë? Shtyu mbrapa, shtyu mbrapa. Shtyu mbrapa. Mbaroj koha. Si që po ndimoj shokun. Detë, kam një nëndë. Vjetë. Bravo! Fiks, fiks, kam shumë! Në regull, 10 kanë shënuar skuadre djelit, bëjmë i gati me skuadrën e hënës! Kristo dhe Gjera më bërgati, loja fillon tani! Hajde! Jepi, Kristo! Si, më forë, apo të marë dorën! Mos, s'ka që Gjera mund të lëvizir në vijën e saj! Po pra, mund të lëvizir! Jo, më së lëvizir! Në regullat e lëvizir! Në vijën e saj mund të lëviz gjyra, pasaj mund t'ja bëjmë më thjeshtë të lëviz gjyra. Mamë, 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 mamë. Ja. Jo, hajde. Dy. Jo, jo. Quet, quet, vini. Jo, quet, sepse... Mos i tregon një lojën produksionit, okej? Dy. Hajde. Okej. Jo, jo, gjyra. O, vini, nëse lëviz tre. Nëse lëviz edhe mund t'a pengoj, kështu që quet. Jo. Ja, e shëf. Hajde. Katër. Bravo, Kristo. Okej. Katër. Hajde, pes! Hajde. Bravo, që e mirë me shenjë. Po, mirë, mirë, se lëviz gjira. Së lëviz e parë? Gjash. Okej. Edhe pak, më sipër. Jo, jo, gjira, mos lëviz pra. O, gjash. Kushta, Ervin. Mos të digjo gjira, se duat të të shpërqëndrojnë. Jo, jo, gjira, mos të lëviz. Tjeshtëri. Okej. Shtatë. Hajde dhe një. Op, për pak. Op, për pak. Jepi, Kristor. Jepi, se dhe pak kam betur. Nan. Jo, jo. Edhe pak. Jo, jo, mos lëviz. Edhe pak. 10. Ja. Për pak farë ja kalon. Jo. 11. 12. 13. Ka përfunduar. Ishte 13. 12. Janë shpallur fitues skuadra e hënës. Bravo. Tjadone. Jo, s'kishte ile farë. Ile s'ka farë, hile, gati, bërë, pyetjet pikante. Pikante. Jemi në pyetjet pikante dhe është momenti të shohim se si do t'ja dalin Kristo dhe Ariola për balë njëri tjetrit me pyetjet nga mos t'i duse. Dihet, 20 pik merrni nëse përgjigjeni, 5 pik merrni nëse nuk përgjigjeni ose nuk realizoni sfidat dhe goditeni me një nga këto gotat e surprizave. Bëhemi gati sepse nisim me Ariolën. Na trego emrin e kolegut që do të doje të kishe në vend të Arionit dhe arsyen pse është më mirë se Arioni. Po unë Arionin e kam zgjedhur vetë. Si e ke zgjedhur vetë? Thënë, kur Miku Kelvi nga emisioni, i vura gishtin Arioni dhe thash këtë dua. Po ja e zë Mikën Arioni? Dhe këtë doja unë si zëvëndësues të Arionit. Dhe pse është më i mirë se Arioni këj personi tjetër? Po Miku Arioni, do zgjidhja po merdi, isli islamin, se më pëlqem duke t'i lezeqen. Po pse është më i mirë se Arioni? Po nuk... Se këtu është leçka. Këtu e keti të gjithën dhe... Arioni është shumë i ngjashëm me mua. Besoj që Isri do ishte kontrapedal. Po, se çka ka ngjashme me ti dashke shumë tani. Pra ta justifikoj për gjë se mua më duket kështu me shumë i ngjashëm me mua Arioni. Domethën shpesh herë në intervistë. Jo, jo, është përgjigje vërtet. Shpesh herë nëpër intervista në emisionin ton ka raste që bëjmë të njëjtën pyetje ose ma merr pyetjen nga goja dhe pastaj
trokasim grushtat dhe themi po kjo ishte pyetja ime. Keni patur fushere gjyra? Jo, jemi mashallah, do më thënë sigurisht si çdo. Ti ke në njerë shërë me kolekte tu? I kemi, po dhe një. Jo, s'ke, dhe e kështë të kuraj. Asë një. Por vini, vini, unë shpëtova. Po kemi këtë të mirën si arroj me shpejtë. Ti shpëtove, 20 piki mërë. Hajde, Kristo! Opa! Arion të kanë gjanë, Arion. Të ndroj, asë një. Kthejmine, mos vazhdo më të kemi të mirë. Kristo, ktheu nga kamera dhe deklaro publikisht që ke dashur gjithmonë vetëm Lauretën dhe ndaju afrove me Rushën dhe se Laureta është pëlqimi yt i vërtet, ndërsa me Rushën thjesht humbe kohë. Kristi le të shoh. Kjo goditje, kjo goditje grupit tuaj. Kjo goditje do i dhëm pikë djalë. Po gati Ariola. Kaç po them? Ha. Yes, deklarat serioze. S'është as pak e vërtet. S'është e vërtet? Jo. Po, këto sakrifica me qëfar dhe i bësh, me qështë jetë? Ajde, Ariola. Faktikisht, unë jam një orë me parë me Rushën. Aha. Edhe Laureta e rri pak me vonë. Kjo sfidë është, ti duhet a bësh këtë sfidën, po se bërë, me qëfar e kemi, Ariola? Dhe me thonë, nuk duhet pa tjetër tjetë e vërtet, Kristo. Një atë të tatuar. Jo, duhet a thotë a mama e dhe gjë Laureta. Pa tjetër, qënë, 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 desë, se kur se me shumë. Po, hidhja që të ketë, ka turpë, Krista. Jesë me shëndo. Qiko, mos e kur se në shumë njëri tjetërin se, bëva ki, më zjatë edhe mua dorë, shumë pasaj dhe filloj dhe unë. Ariola! Pasaj do thonë moderatorja, godet, live, zjen, live, moderatorat. Përmënde emrin e këngtarit ose këngtares që do e kishe për turp të ishe pjesë e klipit të ti ose të sajnë. Po sa mban ty Ariola se po bën një emision dhe me klipe. I që pak mikrofonin që... Qa zjodhe mo... E zjodhe veta ja të hape, hape atë e lërgojnë që mikrofonin ti. Ciao. Pa që... Duket interesante. Qemi për pak. Hajde, mos o rezervo shumë, Kristo. O, që dhe mikrofonit. Do këtë dhe gjuhet e tjera, këshu që... Po, hajde, hajde, ti tani. Hajde, hajde. Jo, jo, nuk është, nuk është, nuk është. Nuk është. Loser. Mirë, më pak të kurseo, si sa Ariola të. Kristo, radha jo të tani, Ariola ke mundësin të marrësh hak. Na trego. Duket se më shumë zë hake, ka ma lehat, sa më mirë sile, ma që më mirë silet. Aha. Merë tani në telefon Rushën. Dhe thuaj se e do dhe se do e presësh gjithë jetën nëse është e nevojshme. Urdhëra. Dhe bësh? Sa deklarate. E shumë dështira këto pyetje. Ai po mbaron. Ai dhe tani. Ai des për Rushën. Ai dhe mbaron. Ka dërmotën në lot gojta Rushës dashnë. Inshallah hap se po se hapi tani diet si vetë ky muhabet. Vetëm do e vësh në speaker do e mbash afër mikrofonit dhe gojës tënde që ti dëgjojmë. Haj. Mirë që s'ke kamera afra, dhe se kush e di që do shihni. Po unë, unë këtu ri që mos të shoj publiku i gjërë, po unë të konfirmoj që po e merë Rushën me vërte. Ti them që duhe. Pa tjetër e do dhe do e prisë gjithë jetër nëse shë nevojsh me afra e këtu. Hape Rushë, hape! Alo? E ka këti toqë. Qa bonë Rushë? Qa ku gja, jam shratë që do me këtu. A, për shplodhesh nga pak? Për shplodhesh nga pak? Po, mirë, ja. Arsyeja që t'ka marrë është du të temë diqka. Qa? Që të dua edhe jam gati që të t'presë gjithë jetën. O, Kristo. Qfarë, së t'pëlqeu kjo? A, jë mirë. Po, shumë mirë, ja. Më skipin a i zani. Jo, jam shumë normal, jam shumë normal. E përse që kjo të dua? Po se këshu e ndjeva? Po përse së në këto në studio, po nga du tani? Po tani e ndjeva, se në studio më ke mërzit. E që të dhe mune? Tani unë pres një përgjigje nga ty. Nuk e dhe. Ke mek. Ka mek? Po. Dhe shkaj? Po përse nuk e prisje? Apo se prisin këtë mënyrë? Nuk e prisja asë këtë mënyrë, asë nasë në mënyrë. E që diqme? Po më besë pasanë. Qa pun po me ty o Kristo?
Nuk e di, po unë po jam vetë vetja me këte që po them. Shiko veç pak. Jam tek emisioni. E dje. Winner! Edhe... Se do për vërtet do me thot dhe ato është? Jo, unë normal që gjitha rastin. Gjitha rastin. Shiko, Rushe, me vërtet e kishte sfit, po e kishte me vërtet këtë që thot. E digjon apo jo? E kam me vërtet ma dje, si që deshe ti në emision, emision të ata, pra publikisht të gjë të pranoj. Wow, sa mrap të mrap! Do ja thuash një fjallë djallit moj, apo do në e lesh këshu? Dë puqë i Kristo, ju puqë i Eve, ju përshëndesin dhe ne. Përshëndesin dhe ne. Bravo, Rushe! Folin. Se arrojni këto mua betë më vonë me njëri tjetrin, mos i lini kështu. Sa pik fituam? 20 pik të plota. Bravo, Kristo! Ajtë se folin, kalom. Bravo, Kristo! I ka marrë 20 pik të plota, Kristo, dhe ta një shtrada për Ariolën. Ariola, na trego emrin e moderatores shqiptare që do i zje vëndin sepse ti e bën më mirë punën e saj. Ja kam bërë shumë personajëve këtë pytje në emisionin tim dhe gjusma më kanë thënë që do një vëndin tim. Ashtu, a? Nevina për jashtoha to. Jo, jo, s'do thëja Nevina, se Nevina e bën shumë mirë këtë, ma di bën shumë mirë dhe ca gjëra tjera që më uroj ti bëj sa më shpet. Kujt e mërdeshe, mama, se vazhdoju në këtu. Në fakt, një 5-6 emra më kanë ardhë. Një duam, një. Një 5-6 emra më kanë ardhë, po si jam duke të në asë një po. Duaj e një. Po them asë një. Kristo, duaj e një. Duaj e me të marim pikë, duaj e mojnë një amë. Po amë se loj është dhe ti. Duaj e se i me të mesaj. A gjira, quesh? Jo, quesh. Jeni pak të disa vantaj. Jo, keni ka duaj pak të disa vantaj. Kështu që... Jo, dhe arë gjera shumë e mirë. Do e pranoj këtë sfit se... A mund t'ja Shukir, hajde mo jepi! Hajde Argjira, se sa të bërra kompliment Argjira, mo se arro këtë gjë. Shive, një shqiptari jemi arre para në djenjeve. Mo sa që shumë e mirë. Edhe që shpirë një shumë e mirë, shumë e mirë, shumë e mirë, shumë e mirë. Argjira, po ishim shoqe moj se na lyu të gjithave. Kroshe, Ariola. Hajde, Kristo, sërisht një sfit për ty. Po tani e kemi të lezetshme, do marrë diçka këtej unë. Ta është Nevina, ka një surpriz për Kristo? Kemi një surpriz. Hajde, Kristo, hajde. I mirë presim. I mirë presim. Kristo, jemi përpjekur të t'i gjejmë në numrin tëndë. Qyqa. Wow. Duhet të veshësh taka dhe të interpretosh duke ecur dhe kërcyer një këngë të preferuar tënden. Dhe do na ndihmoj edhe Denisa. Bëj rolin e kujt? Do na bëj pak me princin. Un tani po ndihem në faj. Do ta ndihmoj tani. Ko Denisa ndihmoj. Ta tash fjalë mira për ty. Denisa, hajde, një këngë. E merë 20 pikë për përre të dhe i kalonë të qenë dhe i tëftuarit nga televizionet tjera. Bisha takat, po ndimoje se ka veshur këmbën e gabuar. Ullu dhe njerë se do nga biesh. Ullu pak më mirë. Ndimoje ti, Denisa. Po atë po pojoje në ligu. Duket sa marrë vesh në ligu. Si e marrë me këtë punë në njerë, janë regull t'i djarë. Hajde, Denisa, qa kongë do këndoni? Mos do të të bajt dorën? Qa kongë do këndoni? Duhet ma mbash pa tjetër. Nevina! Kristo! Kristo! Do shta Kristo kanë, më duke se... Jo, ta dite Kristo qa ishi në që... Emsikreshan! Emsikreshan! Hajde! Sa shkove! Tani është vini për të matur unë me Kristo. Pyto i ndimoj, gjalli moj! Hajde, isë në qikë shu për e mbra. Ma e pëdorë, mu ma e pëdorë. Jepi qikë me këngë. Si e Një këmë brapa... Këndo, këndo! Nuk ka playback. Jo, s'ka playback, këndoje. MC Creation, ha? Okej. Tu foli true story, që aty majtë semafori, mani hasrymë, në shumë afrimë. Mosu alarmoni, moni, se alarmi zboni. Dyshishe të verda ka la plaki tiri milionit. Po e s'mori një qik hec. Sa vjene me vështirë, po... Këndo një qik qeshjen tënë, dhe zërin tënë, mua mi sjelera, që
shikimin të në buzët e tua, një shëndrit pram vera. Një sukses i garantuar, Kristo! Me takët me kërën, 20 pik! 20 pik i ka marrë prap, hishi se do nga biesh, hishi! 20 pik i ka marrë Kristo, të lumët! Skuadra e tyre, Ariola, është në avantazh deri tani. I kanë marrë 20 pikë. Falmeje. Skuadra e tyre është në avantazh falmeje. Do i bëj fitimtar grupit. Ti bravo, e ke marrë seriozisht këtë. Ariola, merr tani Arionin në telefon. Aman me Arionin e shkëtlerin e hanë. Dhe duhet t'jesh shumë e mërzitur, duhet t'a luash shumë bukur këtë pjesë. Okej. Do na sajoni një sherr të lezetshëm me njëri tjetrin, sikur ke marrë vesh Arionin do dalë më vete në program. A doni me mda nga Arionin në program? Tani, ca i ndajmë, ca i pajtojmë, ca i bashkojmë, shumë e të nga po. Po, nani me të rrasë dhe majmë vesh. Në e pikët njërë, duan pikët për teje. Merë dhe du të bërë shumë besush, dhe merë në speaker njëjtë. Duan pikët këta, duan 20 pikëshin që fitohen me këtë rrasë. Se nuk më shtypet më telefonin nga ka i shumë salë sa ka brënda ti. Emderit Nevina. Ta kam borxhet aty atë që mbaruan këto. Nevina shtylla, ta kam borxhet ta dish publikisht që borxhet do t'i lajm në një të ardhmë bashk. E gjeta. Hajde, merren telefon Arion. Hajde. Në speaker. Nevina ku bë edhe apo. Vini ti do bësh komplotist në këtë. Mbrapa. Okej, mbrapa. Jo, jo, sa jo është sa më mirë, ë? Atëre. Ka thënë vini më shumë. Haj. Shalla spajat. Alo. Biri po flie? Jo, më jam dush. Ups, sorry. Shiko. Shiko, isha në top tani. Po mirë po, si nuk më ke thënë gjë ti më që do nisësh një program vetë këtu, se takova vin kurtin tani. Pa ishte që ishte ku ishe? Në top, në top. Top qena. Po. Unë vetë është do javë në top, jam të këpërpusë, si të filloj program. Valeri, këto firma me muti, parë sot e mos më bëj këshu historira se e kam shumë bezdi. Dhe e di, jo, e di që aprise. Gjise ka, gjise ka, ti po fletë për faktin që do zvëndsoj Donaldi. Apo sa një vlonjatë për tjetërin, po talë është të tani. Shiko, unë ditë them të gjënë që njësoj si jemi takuar në fillim me mirë kuptim, me besim ke njëri tjetër, kisha realisht po ta them, kisha prit do më thonë që minimalisht ta diskutoje me mua këtë histori, sepse... Ka gjë, jo, po s'ka rëndësi, po ka gjë ti dhe mund ta diskutoje me mua në konfune. Une nuhas që ti e të qeshtë, po më duke të shudishme, se ti më këtu më... Jo, zemra, të qeshtë jam fare për atë punë, unë edhe me thonë drejtën jam dhe pak e mërzitur, se ka gjë dhe mund më thoje, se në fundë nuk duhet më ka përshpa përgatitur në situata tila. Zia ke pirë në një gjë se të despi alkohol. Mirë, mirë. Mu jam realisht një zhgënjim shumë i madhë. Po, mirë, mirë, okej, okej, mirë, një sekundë, mirë, okej. E lëmë që këtë do filloj të shka këto, për së kam të në ty. Po, pra, po, ka gjë mund në thoshë, se së bëqa me ti. Po, qa, po, më bënë presion, po, më thua pëse kam në një të shenë të si me ty. Nëse do bëja të shka të tjilë, e para do ishte ti që do të ti, e ty do ishte stafi. Ta shi ti po thuj që sësh, shiko, vetëm këshu më zbëj, sepse unë e ditë, jo, po këshu më zbëj, se... Ma e për që kërvinin aty e ke ma kalopa. Jo, Lëviza, jam ke makina tani. Që janë të buta lëshe tani, e ti ke ti që të dojnë top edhe se ti kam... E, po Leri, këto vetëm këshu më zbëj, pash zotin se e di me 100% sigurim, thë Arioli do njështë në top. Po e po kam firmose dhe kontratër. Aman, këto rolin e viktimës ma kurse po ke mundësi. Gjithë e si, unë do të gjithë zgjidhe... Një sekundë, po fletë si shumë. Ti e ke seriosisht apo po përshë akasës, po të kuptoj? Jo, unë jam, kam, realisht po të them, do më thënë se ti e di që amardhë një kemi, realisht po të them, kam një loj shgënjimi nga ty, sepse ti e di shumë mirë se si jemi bërë në bashkë në këtë program, se me sa dasha mirësi... E kemi njësë këtë... O ti, o, mua jo. E vite shnifemi, me ndonë ti se unë të lija ty pa të thënë një hap ka ishtë rëndësishëm... Po ti mos më po, vetëm për ma mohuar, mos ma moho, pash zotin. Pash zotin, vetëm për ma... Po rritani mos... Kam lidhje fare, kam lidhje fare. Fare. Gjithë e si, gjithë e... Winner! Arion, se ti janë të gjonë! Se ti janë të gjonë! Po për të ta sjaruar, të isli islami do përfundoju! Arion, të përshëndet, Nevina
është më dërdin kurti. Si kalove, mirë. Lat nam, se më. Hëma. Lat nam. Ka shumë mërzite, more. Keni hap telefonin, po dalin me mua ju tani. Jo, more, ne me ty, po bo na uvërsul neve, Ariola, se arrove vetë keshë. Ne vina shtillës, ja kemi borë gjbiri, shivemi nesër në emision. Arioni, të puqim shumë. Mendoja që të isoja kurti. E hyrë, i sjarojmë me atë punë. Të përqafojmë shumë dhe të presim dhe ty këtu në studio. Po, zë ti bëjmë këto rejgjet me Ariolën, dhe gjemë në i viktim tjetër. Ariolën, po, more. Ariolën, dhe gjo, Ariolën, jam Ervini, ti e di shumë i që unë i baj sekrete dhe unë kushtë dhe thoi Ariolën. Po, thashtë dhe unë. Ato sekretet e tjera, ato sekretet e tjera që t'ka thënë. Arion, atë jam një këshill, si kolege, si shoqe, si motër, si gjitha, mos hajde kur ke kjo emisioni. Nevina, po, ke Nevina, hajde. Tani e në transmitimi. Për qafime, të përshëndesim, Arion. Bërë shumë. 20 pik i ke marrë, mëse të merituarja. Dhe shi futëm në shërë me vërte. Të i ka merituar. 25, a mundet 25? Do ta konsiderën dhe i më fund. Arqira, pytje, mundet 25? Falem deri. Ja, vetëm 20. Tani është rrat, vëm pak vështirësi, Kriston, se si shumë rahat të ndeti. Na zbulot efektin më të madhë që nuk do ta falin kur, tek Ana Leshi dhe Efi. O, e finë e kime dhe javës tjetër. Qëpari defekti kanë? Dhe qëka që dhe të ta falin kur po të thuash? Jo, unë. Jo, unë pa tjetër. Edhe ne, pa tjetër. Jemi mëset gaqë, mu Ariola, sa e këkursy, e bërë me sa. A ka më? Hajde, se mirë ishe, i ke kryer dhe tani shumicën e sfidave këtë mirë bërë që ele. Ariola! Po, pse kam prapë, ë? Kemi sa shoqëri të tjera për të prishur. Mos u ngopshi. Na trego foton e të dashurit që ka patur ose ka, Evi Reçi, po duam fotot na e nxjerrësh nga telefoni. As ka patur, as ka patur. Ashtu po si, e hame këto. Bënivi nga këto. Bënivi nga këto, se ti për çfarë po flisni. Hajde, hajde, na trego një foto. Sa duhet foto, ja. Foto. Me foto duhet. Kemi Evi do të fali, kështu që... është aktuale, po... Më shaka... Jo, ne vina... Shoqëri nuk e shesi... E pas kemi mbarë dhe kolegët... Vetëm kolegët... Ne zbulojnë që Evi Reçi ka të dashur, po... E ka, një... Bukur ishte kjo që thamë... Ose ka të telefoni Ariolës, më duke... Jepi... Ata... Ata... Mirë, Ariola... Mirë dhe unë, si kësa... Ajo që mirë, Ariolës... Mirë ishte... Kristo! Je pësi kruel atash. Isha po pëlqen nga këtë programi, që dëmtojt kjo Ana, po në ekran dalë këshu pasër. Dhe mirë, po kemi kamera dhe këti nga mbrapa, pa me rakë. Kristo! Me që je berber, zidh një nga vajza dhe pri flokët me sëmë byllur. Ua, a kemi kështë? Por jo, konkurrentë që kemi përba. Ajo të e vështirëshë që të bindëshë... Gerda, shof që Gerda ka gogja flokë. Por ajo të e vështirëshë që të bindëshë një nga gocë nga ty, ku dhe apresësh flokët. Ua, ty tha. Unë i kam t'lidhër, që të zëndurë. Denisa, du t'i presësh ti. Hajde, këtë do bindëshë. Baj mikrofonit. Dhe presi Denisa me. Bravo ti goc. Extension i keti Denisa, extension. Wow, Denisa i mirë mi. Kështu? Më se zdo më presi bishti. Ja të preu bishti. Hajde. Hajde Denisa, ullu pak Denisa atje. Jus do t'ja japës ti Denisa. Ta mbaj unë mikrofonin, Kristo. Më falj, kam kërkes për produksionin. Po, këthe i këtej ato, jo. Kam një kërkes për produksionin. Ha? Duke qenë se sfida për dy persona të grupit tonë, duhet jetë pjot 20 pjot. Mere, preke me dorin. Ndoni vullnetare me qef të madhë. Që që të rilarë. Ma më prishës mardhënjet me punën, ti po mdua flokët. Flokët rritën, po ajde ti regullosh mardhënjet. Mardhënjet zemra. Kujdese, maja ti these. A ty e ke fix. O, Kristo! Ule. Jo, jo, ule, ule. Ule, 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 ule. Ule, ule, ule. Prit. Majra. Po se daloj, marri se daloj fari, nase po nga prit gishtin tënë. Nuk presim. E shama e ke dorë në marë. Presim, Krista. Po pritë o kthej që këtej ta shofëm dhe në kamera, atë shpo bërë. Dhe po qam me mirë për të varëm. Aty e ke fix. Ja preu flokët, kom fërë. Aty? Jo, jo, e.
Oh, no! Krista. O, bo, bo, ulja që Krista ulja se Denisa na vrat. Ti qofsh më motër. Ja, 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 ja. Atë, na, na, gishtë dhe tu, Krista. Unë të tani këtë po apesë. Ikë, ma, të Krista, a dënimin, dalën a dënimin. Nuk presë, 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 nuk I ka prerë si pik. I ka prerë vetëm 10 pik. Ja mori dhe iniciativën 10, iq ato nga sy. 10 pik po ju japim, s'u japim të plota. A masë e këto? Çipe, çipe, ne bina, ne bina. Unë pes fije direkt. Pes fije, fa? 10 pik, Graciana. Ariola. E fundë. A keni zot. Dhe shpëton. E, what, më shdok. Me një vello në kokë, do bësh një video call. A Vina, se ka radhe, ke ti e para, se t'ka dalë dhe lajmë në përportalën e Vina. Mua ja këtë verë më tharë, Vini pa sfitoj skuadre e hënë. Në Vina ka dalë në portalën që është beqaremi. Unë? Du të bëjën me këtë vello? E beqare, martuar, me fmi, të gjitha. Një herë që bëjën, Ariola, me një vello në kokë, duhet bësh një video call me mamin, duke i thënë, mami, po martojmë tani, më falë që së të kam treguar. O gjyre, hajta regulojmë pak paktën që gjaje besushme se me këtë karfisat shu. Pa i treguar. Jo. Në kohë që ti mërë mami në telefon, si jo. Se pranosh? Po, mi. Jo. Pa, pa. Si jo, po ne të bëmë nuse të zbukuruar, më shësa të bukur të bëmë. Ti si të bëmë nuse më ty në vina? Urdhëra. Hajde. Veç më së mërë shëndorë. Oke, ja, kësho. Këta një besu. Këta më zduket. Gruaja, gruaja e ju. Ti mu i qape ti. Ti mu i qape po ke mund. Dhe marsh mami apo jo? Kjo është bonus. Do të marrë një nga po, ka pik marrë. Gruja ju. 20 pik merë. Pa që fatë. Ma je pak atë mikrofonin tënë ti se më duhet. Video call. Vetëm privatësinë e mamit tim do ta ruaj. Pa merë, do ta kthejmë. Me unë e shoh që po merr mamushën. Të se beson asnjëri ndërkohë dhe mami. Po shpejt e shpejt. Me po martohem. Mama po martohem. Mami, u bëra nuse. Ja martua kua ty. Kumi atë jetë të bën? Po dhëndrin e, di dhëndrin. E njëmë dhëndrin, mami. Ja. Ja, ja dhëndrin. Ja dhëndrin. U, ja dhëndrin, mami, dhëndrin. Të pëlqen? Ka shumë, mami. Të pëlqen apo jo? Në mbyllë, mami. Nuk i pëlqeu dhëndrin. Nuk i pëlqeu dhëndri mami në duke. Ka dhënë nga fut në dorë. Quhet 30 pikë. 30 pikë ja japim. Shiko mami, se besoj fare këtë se dinte që do vija këtu. Mami e mori me të qeshur, po ja vlejti e gjitha. Mami e dinte që do vija këtu Ervin. Prisë ka një të fundit ky djalë këtu, po si jo, ka një të erdhët ju të festoni, prisë ka edhe një. Po ja, e bëjm gjithë së bashku. Duhet të marrësh në telefon që të fitoni ju. Duhet përgjigjesh tani. Merr në telefon ose Erman Mamaqin ose Dalina Buzin. Dhe kërkoj ti të jesh aktor kryesor i filmit apo serialit që do realizojnë në të ardhmen. Sa e bukur. Po duhet ti bësh kështu ngulm të madh, presion të madh që do të marrin. Ti numrin. Ti që ta japim ne edhe më. Vetëm numrat e këtyre mos u mërzit se i kemi tani këdo, Ermalin apo Dalinën? Gjirë. Ermalin do. Ne jemi të dëshpruara. Mere. Hajde marrim ato vetë. Se duhet ta themi me njëri. Ne e bëjmë në kohë. Se do e marrësh, po si do e marrësh më seriozisht? Po do e marrim. Kë zgjodhi? Jo, se merr, do të marrësh. Hajde, mere. Dal. O po se hapi? E, më se merr, ta them sinqerisht, disa mërziten këta kur i bën kështu muhabetësh. Jo, jo. Ta bash me ti. Ne shumë bindëse. Ti strategë. Hajde, mikrofonin ja morë dorë. Nuam për këtë ditë. Speaker, shumë gul. Duhet bëhem aktor ke seriali Hop. Ky ishte fati jo. Dalina. I zi. Kam dhe një. Jo, Dalina. E provoj me Dalina. Ua, Dalina. Inshallah e hap Dalina se ka humor. Ariela, pse hoqe këtë ty? Pse u martova me vërtet? Ishte e bukur. Shpejt e shpejt. Sa të marri Dalina në ai? Dalina do marrë që snobi u gjen ty. Dhe dit pushkatoj aty në shtëpi. Po bën kasti. Me gërsi. Sta njef numrin, sta hap Dalina shumë.
E kështu, kështu e pa dhe kjo histori, Ariola do zgjedhësh në një teatër tani. Po ai ini. Jo, po përgjigjen. Po nuk është fare i përgjigjen. Master Maria, Galina, do bëj tani me Mari me radhë. Më fal pak. Ja. Hajde, u sot keni kushtin. Ja, ja, fa. Super Maria. Unë jam ta vëm si gruaja jote këtu. Jepi, opa. Ja, ja, të zuar, të lumë të Ariola. Faleminderit Nevina. Keni, jo, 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 keni fituar. Skuadra e diellit. Faleminderit Ariola. Faleminderit Nevina. Edhe Kristo. E diell vazhdon publicitet.